Në plumbat e pushkës së gjuetis, 10 rasashme janë të vendosura në një e përdorin ndaj një 15 vjeçari dhe babait të tij. Plagët ishin të rënda. Gjakderdhës në tru nuk i mbijetoi. Cila është historia rastit ku mbetën të vrarë babë e birë? Edhe tash i ka thotë djalit, çu shkoi babit, morrëm dë dru se nestra. Për shkak të mos marrveshjes për shfrytëzimin e pronës, e cila madje me gjas nuk ishte as e tyre, por e komunës ose e shtetit. U vran dy njerëz. Tash po e banalizojmë edhe ne këtë histori. Jo për ta nënçmuar rastin dhe dhimbjen e familjes, por për ta shpjeguar shkakun se për çka arbënon muja 15 vjeçar. I kishte marr 46 plag me saqme nga pushka e gjuetis. Saqmet, për ata që nuk e din, janë ato pjesët e rrumbullakta të metalta që janë vdekjeprurse. Në plumbat e pushkës së gjuetis, 10 saqme janë të vendosura në një plumb. Dhe kur shkrepet arma, ato shpërndohen dhe e shkatrojnë, e dërmojnë mishin dhe trupin e kujt do që është përpara. Në esencë janë të krijuara për t'u përdorur për kafsh, por ja që mendja thënçën e njeriut e përdorin ndaj një 15 vjeçari dhe babait të tij. Edhe babait të Arbnorit, Bekim Mujës, vdekja e erdhi nga saqmet dhe plumbat e pushkës së gjuetis. Plagët ishin të rënda. Gjakderdhës në tru nuk i mbijetoi. Por kush është Bekim dhe Arbnor Muja? Cila është historia rastit ku mbetën të vrarë babë e birë? Kush është i dënuar për këtë vrasje të dyfisht? Cili është shkaku i mosmarrveshjes? Për shumicën e këtyre pyetjeve, përgjigjen e ka dhënë Gjykata Themelore e Prishtinës, por jo përgjigjen definitive. Bekim dhe Arbnor Muja, babë e birë, kanë jetuar në fshatin Gradis të Drenasit, familje zakonshme. Më 5 prill 2021 ishte ditë e hënë. Bekimi po planifikonte që bashkë me djalin, nipa e familjar, të dalë në malet të marrë dru për shtëpi. Si pas dëshmitarve, Bekimi ka shku në malë me marrë dhe dru, ato malë dërgjave se ka pas në jetit me shku në punë, se Bekimi ka punu në forë në bë të në fushkësu. Edhe tash i ka thotë djalit, që shku i mbavit marrëm dhe dru, se nestra nuk moj, edhe të ka shkën i ka zati djemë të vlati, ka marrë me veti minimu. Informacionet të cilat po i publikojmë ne, janë pjese akt akuzës dhe akt gjykimit më vonë.